Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. Njerëz që ndërrojnë. Mes Mekasve ndodhej edhe Urve bin Mesud e Sakafi. Urve arriti tek profeti dhe ul të bisedonte me të. Një çast dhe ndërsa po bisedonin, deshi t'ia prekte mjekrën e bekuar profetit, paqja qoftë mbi të. Ky ishte një zakon i vjetër arab. Pikërisht në atë çast, mbi dorën e Urves ra një goditje e fortë. E kishte qelluar i nipi, Mugire bin Shube. Mugire i tha ashpër: "Mos e prek mjekrën e pastër të dërguarit të Allahut me atë dorën tënde të pist, po e përsëriti edhe një herë, kam për të ta kaputur dorën." Urve ngriu në vend. A nuk e kishte paguar ai vetëm disa muaj më parë dëm shpërblimin e një vrasje të Mugires? Sa shumë dhe sa shpejt kishte ndërruar i nipi me të bërë musliman. Veçanërisht, Urves nuk i kishte shpëtuar nga shikimi se si i rinin rrotull sahabët profetit. Kur u kthye në Mekë, mahnitjen dhe admirimin e tij e shprehu me këto fjalë: "Sa shumë Kisra, Kajser dhe Nexhashin kam parë unë, por tek njerëzit e asnjërit prej tyre nuk e pash atë afërsi dhe besnikëri që pash tek njerëzit që e rrethonin Muhamedin. Ejani, dëgjomani fjalën dhe mos u merrni me këtë njeri." Ky takim mbeti pa rezultat. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, dërgoi tek Qurayshët Hirash bin Umejen, por Qurayshët e sulmuan dhe ja vran deven. Edhe atë vet do ta kishin vrarë, por i shkoi në ndihmë një fis aleat. Pas kësaj, duhej dërguar një përfaqësues tjetër tek Qurayshët. Ju propozua Hazreti Omerit radiallahu anhu, por në Mekë Omeri kishte shumë armiq dhe asnjë mik. Dërgimi i tij dyshohej se nuk do t'i sillte asnjë dobi paqes. Kur ai i tha këto mendime profetit, u vendos të dërgohej Hazreti Osmani radiallahu anhu. Qurayshët e kapën Hazreti Osmanin dhe e burgosën. Në këtë mes u hap edhe fjala se e kanë vrarë. Kur kthimi i tij u vënua, u arrit në konkluzionin se kjo fjalë ishte e vërtetë. Atëherë i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, i thiri muslimanët të jepnin besën. Ai rinte ulur në një pemë, kurse muslimanët konin një nga një dhe i jepnin besën, duke ja shtrënguar dorën. Më pas, kjo pemë u mbiquajt Pema e Ridvanit. Ajo u pre në kohën e kalifatit të Hazreti Omerit, sepse Hazreti Omer, radiallahu anhu, kishte frikë se mos pemës i jepej shenjë të ri. Sa po u dëgjua thirrja për besë, secili u hodh nga vendi si shigjet, dhe muslimanët dhan besën për të bërë çdo gjë, për të dhënë edhe jetën për të arritur qëllimin. Në atë çast dhe në ato rrethana, mund të lidhej besë vetëm për vdekje, dhe muslimanët e dhan besën një nga një. Nuk mbeti njeri pa ja shtrënguar dorën të dërguarit e Allahut, sallallahu alaihi wasallam. Kishte mbetur vetëm një njeri, i cili në atë çast nuk ndodhej aty, por në Mekë, madje nuk dihej në ishte gjallë apo jo. I dërguari Allahut, sikur po jetonte përsëri çastet e kapërcimit të dimensioneve të kohës dhe vendit, kishte marrë një pamje sikur e kishte parë Hazreti Osmanin dhe po përgatitej të shtrëngonte duart me të. I dërguari Allahut zgjati dorën e djathtë dhe tha: "Kjo është dora ime." Pastaj ngriti dorën e majtë dhe tha: "Kjo është dora e Osmanit." Pastaj, duke e vënë të majtën mbi të djathtën, u tha muslimanëve: "Dëshmoni se unë po e jap besën në vend të Osmanit." Çështja ishte tejet serioze dhe secili ishte i ngazëllyer. Nervat ishin të ndosur shumë. Sahabët dukej sikur ishin gati të shpërthenin. Vetëm i dërguari i Allahut nuk e kishte prishur as pak ekuilibrin dhe maturinë. Ç'është e vërteta, nga brenda ai digjej e vlonte si vulkan, por me vullnetin e tij mbi njerëzor, ai mundej të bëhej pengesë edhe flakëve, edhe lavës së vulkanit që ishte gati të shpërthente. Aman o Zot, ç'vullneti pa lëkundur. Në këtë situatë tendosjeje, i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, vëriti se largu duk një pluhur. Pas pak, nga mesi i pluhurit doli Suhejli. Ai e njihte shumë mirë Suhejlin. I dërguari i Allahut u tha të pranishmëve: "Më në fund puna u bë lehtë. Qurayshët nuk mund të bëjnë gjë tjetër veç paqes." Është një çështje më vete lidhja që bënte në këtë rast profeti me kuptimin e butësisë dhe lehtësisë që shprehte fjala Suhejl.
dëgjoni se sa i njihte profeti njerëzit, që me ta parë Suhejlin edhe a konkluzionin, edhe kure pa Urven, a i tha se Kurejshët kishin për qëllim të mereshin vesh, por me Suhejlin, kjo pun do të merë të form të prerë. Sa po arriti, Suhejli tha hapur se kishte ardhur për marveshje, edhe i dërguar i Allahut, paqja qoftë mbi të, donte marveshje. Njerëzimi e njohë dhe përvetsoj qytetrimin e vërtet në sajtë të profetit Muhammed a.s. Jeta e ti në një harmoni të plot, si tingujt e një melodie hynore, të folurit si një poezie përkryer, lakonik dhe bindës, e bëjnë atë të pakrahasueshëm dhe shembullin më të përkryer. Ai është simboli i mëshirës dhe i dashurisë. Mësoni historinë e jetës dhe të gjitha dimensionet e ti në Radio Spektrum. 96.